Selam Alejkum, a është sonte natë katri apo ka qenë dje? Se s'po kuptojmë gjë, jo për agjerimin, sepse agjërojmë çdo ditë, po për të bërë namaz nate, më shumë më shpjego të lutem. Wa Alejkum Assalam wa Rahmetullah. Sonte është natë teke, është nata e 27. Dhe shpresohet më së shumti të jetë nata e katrit. Ka pas sahab, shokë të Profetit alejhi selam, që janë betuar se nata e Kadrit është në natën e 27, pra sonte. Nata e madhe. Natë ku është më e mirë se 1000 muaj, Lejletul Qadri khairun min elfi shahr, nata e Kadrit është më e mirë se 1000 muaj. Shpresohet më së shumti të jetë sonte. Kështu që çdo njërin e këshilloj, çdo njërën e këshilloj që sonte të çohet dhe të falet natën. Të falet ta lusë Allahun e lartësuar me lutjen që ia mësoi profeti alejhi selam bashkëshortes së tij Aishes, Zoti qoftë i kënaqur prej saj. Thuaj Allahumme inneke afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allah, ti je falës, e do faljen, më fal mua. Ku i dihet, ndoshta Zoti i gjithësisë të shikon me syrin e rahmetit, e të mëshiron, e të bon prej banorëve të xhennetit, e të liron prej zjarrit të xhehennemit. Profeti alejhi selam thotë, Kush falet natën e Kadrit, duke besuar dhe shpresuar i falen atij mëkatet që ka bërë më parë. Pra sonte është nata e 27, natë teke. Dhe shpresohet më së shumti të jetë nata e Kadrit.